Rrethi, jo që s'u pajtojke, po çudisin, si mundet një femën. Besoj rruga jote ka qenë e vështirë. Jo, pak, po shumë e vështirë ka qenë, si e vogël, se moshën jam, me thonë, me të vjetrave generatat, edhe kum has me shumë probleme. Dhe jo për shkakun e familjes, me sa jo, kam mësuar. Familja, pa familjen, me siguri s'kisha me mbri deri këto që jam. Ka qenë e vështirë për shkak të rrethit më shumë. Rrethit, Serovës. Të ka bërë disa herë të heqish dorë? Shumë pengesa kum pasën. Jo pi t'meve, as pi babës, as pi mamit, as pi familjes ndryshe, por rrethi aq vështirë e pranun që ekstrem isha ndoshta për ato, po thjesht e dojsha sportin. Si e vogël, shkollë fillore, kur isha arsimtari edukatë fizikës, më çojke në gara, edhe rrethi, jo që s'u pajtojke, po çudisin, si mundet një femën në atë kohë me u marrë me diçka që s'osht normal për atë kohë.